Hoy amlazo hoy María, hoy en día mayor, que os tinde todos cretía, hinchismo, que os tinde todos cretía. Të shenjt dhe të shirojmë nga zemra e shpirtja para qesim zojës për pare, e mënyrë të posashme për gjithë ata shpirtat e atyre besimtarve të cilët kanë mbetë në kujtesën tonë, e që na kanë dhënë shembullën e mirë dhe të shenjtë dhe dashnisë të tyre ndaj zojës, e me cilët ne jemi rritur duke i pa, duke ardhur këtu, duke u lutur, duke ban jetë, duke e lutë zojën, duke ja drejtu shikimin, duke ja derë prej zemrës e tyre lutjet, e natyrisht edhe ata të cilët kanë qenë të mbështjellur me hire dhe bekimet e saj. Dhe të parin shenjtë të lumturisë mendojmë se Jezu Krishti ditën e Pashkës është në gjallë e së vdekurit. A ty në që jene qielu shejtë në oftem në jëtë, artë mretnia jote, u bavë vëllnesa jote, sin qiel ashtu në tokë. U për tonë të përdiqme në jefësat, në i kalë faje tona, si falim në i fajtore tanë, e mos në lete vje në të ndeshë, por në liron nga i keqëja. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bete gjitha grat, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marina, na e të zon, do të përlem të atare, ta shene fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bete gjitha grat, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marina, na e të zon, do të përlem të atare, ta shene fjetë të vdejtë e son, amen. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Shetja Marina, na e të zonë, lutë për ne e katare, ta shënë e tjilë të lejtë e zonë. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Shetja Marina, na e të zonë, lutë për ne e katare, ta shënë e tjilë të lejtë e zonë. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Shejta Marina, na e të mëzot, do të tërnim katare, ta shënë e tjilë të vlejtë e sonane. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Shejta Marina, na e të mëzot, do të tërnim katare, ta shënë e tjilë të vlejtë e sonane. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Shejta Marina, na e të zonë, do të përdim katare, ta shënë e bitë të vdekje sonë. Kjo flumjatit birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë e fillim ashtu, ta shënë të gjithë mon e jetë asane. Kjo flevdue, enerue, zoja bekume, nana e të nëzat, zanë pa fajmë katë regjina. O Jezus i em, na i falim katët tona, shtona prej flakës ferrit, e që i në qilë gjë shpirtnat, por sidomos për ata që i kanë ma shumë nevoj për mshirën tane. Në të dytën shenjtë lëmë turiste, mendojmë se 40 ditë në basi që unë gjallë, prej së vdekur të Jezu Krishti unë gjithë në qilë, ditën e shëllbumi. Atë ju në që e në qilë u shëjtë nof, temë një jëtë, artë mërtnia jote, u bavë vëllnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jem bitë gjitha gratë,
e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekuar friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Kja flumjatit birit e shpirti shenjt. Kjo flev duhe, ene ruhe, zoja bekume, nana e të nëzët, zanë pa fajmë katër e gjinafë. O Jezus i em, na i falë mëkatet tona, pështëna prej flakës ferrit, e që në qilë gjë shpirtnat, por sidomos për ata që kanë ma shumë nevoj për mëshiren tane. E të drejtën shenjt të lumëturis, të mëdojmë se Jezu Krishti, pasi unë gjithë në qilë, ndërgoj shpirtin e shenjt në bja postën. A të yun që jenë qilë u shenjt nëftë të emë njët, artë mërëtnia jote, u bafë vëllesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekuar friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Fale Marihi plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekum friti barku të ndjezus. Kjo flëmjatit birit e shpirti shenjt. Kjo flevduhe, e nëruhe, zoja bekume, nëna e të nëzët, canë pa fajmë katër regjina. O Jezus i em, na i falim katët tona, pështëna prej flakës ferrit,
e qënë qilë gjë shpirt natë, po sidomos për ata që kanë ma shumë nevoj për mshirën tane. Dhe të katërt e në shenjë të lumëturis, të mendojmë se Zoja Bekume është në gjitur me trupe me shpirt në qilë. A të yun që jene qilë u shetë në oftem një jëtë, artë mretnia jote, u ban vëllnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Kjo flëmjatit birit e shpirt i shenjt. Kjo flevdue, enderue, Zoja Bekume, nëna e të nëzat, canë pa fajmëm, na i falim në katët tona, përgjë shpirt në, por sidomos për ata që kanë ma shumë nevoj për mshirën tonë. Dhe të pensë të nëshenjë të lëmëturiste, mendojmë se Zoja Bekume është konurzu mbre të resha qilët e dhejot, po ashtu të mendojmë edhe lëmëturin e gjitha engjëve shenjëtërve në parës. A ty në që jene qilu shetë në oftem një jëtë, artë mretnia jote, u banë vëllnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës. Fale Marie, hirplote Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekum fryt i barku të ndjezës.
Fale Marie, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekum fryti i barkut të Jezus. Fale Marie, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekum fryti i barkut të Jezus. Fale Marie, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekum fryti i barkut të Jezus. Fale Marie, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekum fryti i barkut të Jezus. Fale Marie, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e i bekum fryti i barkut të Jezus. Këpëm jati diri dhe shpirë dhe shenjë. Kjo flebzue, e në ruë, doja bekume, në majtën të sanë, pakajnë, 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 o Jezu të jemi, në i falë, në fatë të tonë, që në prej flakës, sperë, e që i gjithë dhe shpirë, forse dhe mos për ata, që kanë më shumë nevojë për më shirë. Falem rëqinesha, nana më shirës, jetë amë në zinë, shpresa jojë. Falem i ty, rasi në natë shkret, vite e eves, kuj sha, të gjemune e të i tjarë, ne këtë shekru, plëk me lëtë. Dhe, pra prajtoria jojë, ata sytë më shekëshëm të tu, si dhe drejtë neshë, e Jesus, dhe frumin, rritën e bakë të tëmë, ne marë saj shkretije, ne. Sa jeshëm këtë dëmë.
Që lëzën e motra për pak ku po filloj meshën shajte, dhe në ndiqin që është i para përgaditje shpirtrore për fesën e të ngritur i zëzojës në qilë. Të shërët ju përshëndes juve dhe gjithë dhe gjus të shikus të Radio Maris, të bashkojme në këtë në ndiq në lutje rrëth nanës tonë qëllore, me mundësi që të rfehemi, të pajtojmi me Zotin, me shtarë do tjenë në disponim për fim, e kjo është metoda njëra ma mira që t'i përqejmë Zotit, dhe Zotit e ndremesia Zojë Sënagore t'i dëgjoj lutje tona. Këtë me shajte do t'a udheqë Don Viktor Sofi. Shejtnorën e cila gjithmonë na thret, na pret dhe me kujdes e ndëgjon lutjen e secilit prej ne. Prandaj në fillim të meshës pendohemi për gjitha gabimet, mëkatet tona, që të pastër përjetojmë praninë e Krishtit gjatë këtyre mistereve të shejta. Që sot në ditën e shëndrimit të Krishtit, të shëndrot se paku për këto qast, jeta jonë, mendja jonë, zemra jonë, që në te të vi prania e Zotit dhe hiret e tia. Po i rfekemi, jo e o të gjithë përshkeshme, dhe ju ahle e zre motra, se kam katnuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajn tim, për fajn tim, për matmavin fajn tim, pra ndaj për prositem sëmës mari gjithmon virgjën, gjithë hengjime, shejtërve, dhe ju pa vlezre motra, që të luteni për mua zotë të ju tonë. Ky i gjithë pushtetëshëm, pas të mshirë për ne, në i falë të mkate tona, dhe në për cjertë në jetën e pasosur. Amen. Zot,
ti dëshirë për ne, ti që shkirë në barët e botës, prana e lutjen tonë, ti që rrenet e djafë në ati, ti dëshirë për ne, sepse ti vetëm je shenjti, dhe në vetëm ti je Zoti, në vetëm ti je djalë i ati, o Jezu Krisht, se bashkë me shpirtin shenjt, në mbulimin e jotat. Te lutemi, o kju, në shëndrimin e lavdishem të një lindurit e birita, i përforcove sakramendet e fes me dëshmijën e tërve ton, dhe mrekullisht e parashënove bisien ton hynore, ban të dëgjojmë zërin e birita, që të bëhemi bashkëtra shqimtar me te, a i cili jeton dhe mbretron se bashku me shpirtin shekhy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Lexojmë prej librit të Danielit profet. Vrojtoja dhe ja, ushtruan fronet dhe i tejet lasht i ujë, petku i ti i bardhë por si bora, flokët e kokës u ti por si leshti i pastër, froni i ti por si flaka a zjarit, rotat e ti zjarin dhe ezër flak. Lumi zjarë të rrët e delte për para ti, mira mirash i shërbenin e miljarda miljardash qëndronin për para ti, po bëhe i gjyqi, u hapën librat. Unë po shikoja kështu në vëgimin e natës, kur që në rejtë e qjellit, po vente dikush si biri njerjut, arriti deri të kitejet lashti i motit dhe që paracitur para ti. A i i dha pushtetin, nderin e mbretërin, të gjithë popujt, fiset e gjumët, ushtrua në nëshërbimin e ti. Pushteti i ti, pushteti jam shuar, që kur s'do të meret, mbretria ti, kur nuk do të prishet. Fjala e Zotit. Zoti i mbretëron, le të galdoj toka, le të gëzohen ishujt e shumët, re e rësir janë rëti, e drejta dhe drejtësia, femeli i fronit të ti. Para fityrës e Zotit, si dylli shkrien malet, para fityrës e Zotit, të mbar botës, qejt e shpallin drejtsin e ti, të gjithë popujt e shohin lavdin e ti. Sepse ti je o Zot, i te jetë larti mbi mbar dhejën, ti je te jetë i lartë mbi të gjithë Zotat. Lexojmë prej letrës së dytë të shën Pjetrit Apostoll. Fort të dashur, ne nuk ju shpallëm fuqin dhe ardhjën e Zotit ton, Jezu Krishtit, të bazuar në përralla të trilluara. Por pse e kemi parë me sy të tanë shkëlqimin e ti? Sepse prej hyjtat morin derë dhe lavdi,
kur zëri që vinte nga lavdia e mëmshushme, i tha, Ky është biri im, i dashuri, në të cilin unë u kënaqa, të cilin zë që zbristin nga qieli, e dëgjuam dhe ne që ishim bashkë me të në malin e shejtë. Kështu u vërtetua fjala e profeteve dhe bëni shumë mirë që mbështeteni në të sinë dritën që ndriçon në vend të errët, deri të zbardh drita e të lind ylli i dritës në zemra tuaja. Fjala e Zotit. Prej res u dëgjua zëri, Ky është biri im, djali i dishiri, atë dëgjani. Aleluja, aleluja, ati që në asho, aleluja, aleluja, na vikri që Zoti qoft me ju, Leximi i Ungjillit shenjtë si pas Lukës, Lumturi qoft ty o Zot. Në atë kohë, Jezusi mori me vete Pietrin, Gjonin dhe Jakobin e u ngjet në një mal për të lutur. Dersa po lutej, fetyra ju shëndrua, e petka t'ju bënd të bardha e të shëndishme si vetetima. Kur që dy njerëz po bisedonin me të, ishin Mojsiu dhe Elia. Ata u dokën të rrethuar me lavdi e bisedonin për të përkalimin e ti nga kjo jetë që do t'a bënd të së shpejti në Jeruzalem. Pietrin dhe shokët e ti kishte lodhur gjumi, por qëndruan zhuar dhe pon lavdin e ti dhe ata dy bura që po qëndronin me të. Dhe ndërsa ata po ndoshin prej ti, Pietri tha Jezusit, Mesues është mirë për ne të qëndrojmë këto, po i bëjmë tri tenda, një për ty, një për Mojsiun e një për Elin, nuk dente ç'thoshte. Ndërsa ky ende po fleste, ra një re dhe imboloj me hijen e vetë. Kur hynë në nre, nëzënësit i kapi frika. Prej res u dëgjua një zë, kjo është biri jem i zhedhri atë ndëgjane. Ndërsa kjo zë po je hante, Jezusi mbeti vetëm. Nëzënësit heshtuan dhe ndër ato ditë si të reguan askujt që ka kishin parë. Fjala e Zotit. Lavdit të zhjua për. Qoftë e vdujë e Zokrishti. Lezër e motra, sot po e fillojës këtu në letnic, pregaditjen për nëm dit, për kremtin sa më të mirë të djetë gushtë. Po falenderojmë Zotin edhe Don Marianin që koha edhe ambienti është i përshtatshëm, se komendue sot duhet të flitet pak për sinodin edhe për pregaditjen që kisha e bën dhe tar kishën universale pregaditje sinodale. Por që sot duhet dhe një fest shumë e rëndësishme, shëndrimi i Krishtit. Unë këtë ditë jëmë zhugruar me shtarë. Prandaj, vlezër, motra, sot
nuk ju flas une juve, po vetës dhe bashkë me ju reflektojmë për mundësit që Zoti na ka dhurue me jetën tonë të krishter, që dëshmojmë atë që ka Zoti e të parë tonë martir presin për ne. E nuk mund të bëjmë asgjë të mirë pa reflektim, pa urat, pa meditim, pa unal e me mendue. E ku e gjajnë venin më të mirë e më të përshtatëshëm se para Zojës Cërnagore, Zojës këtu në Letnicë. Kur isha një këte vit në Bosne, ma thanë se Buzdrinit ashtë djepi i thirrjeve të meshtarve, rregulltarve, rregulltareve atje në Bosne, që ka me qindra e qindra përkushtuar në shërbim Zotit, frikta motra rregulltar. Atje janë edhe martiret e motrave tona që shërbejnë këto afër diktaturën komuniste që janë persekutue deri në pushkatim, në gjujtje, në drinë, në lumë. Çka bën dashuria për Krishtin? Ecja sinodale pikrishtu kjo që jemi bashkë, kisha të bën dëshmi bashkë, në gjitha nivele, të bashkohet në lutje, dhe atë e të dëshmon me jetë praktike, me çdo njëri që e takon, pavarësisht nga ideologjia, gjuha, ngjyra, ambienti, përcaktimi, niveli intelektual, ta përjeton prej kishës, e kisha e mine, ngroksien e Zotit, se bajnë ecje bashkë dhe dëshmi bashkë. A kanë ndodhë gjatë historisë e kishës diçka e madhe, ku njerëzit kanë bërë vetë, kanë jetu e kanë ecë, kanë bërë dëshmi vetë? Jo, sepse bashkë. Kemi po i marë dy shembuj. Asë një herë Krishti nuk i thot një personit shko e bëne këte. I dërgoj, thot, dy ka dy. I dërgoj bashkë. Aty ku jënë dy, shembulli dy të jënë gjili, thot Krishti, aty jënë mune me te. Jo një, ku bashkësia. Unë jënë me te. E bashkësi kemi si cili prej ne, familje ku jetoni me ata që e ndani për diqmerien. Me ata je bashkë që i ban mendjen, kujdes e në zemër. Me ata që lutesh, edhe për ata që lutesh. Këna dhe rastin tjetër, kur Krishti shkon në shtëpijen e Lazrit, dhe aty e presin dy motrat, Maria dhe Marta, plot besim. Kjo nuk është një andër, nuk është një pravë, kjo një realitet biblik. Lazri, sa vujtje kanë përjetu ato dy motra, e ato e kanë dashë Zotin bi qëtë shka, e pikri Zotin atë që e do në sprovën këtë tokë, se kjo është e kalush me shpejt, i mjerë, i vërbër të shtaj që i lidhët për pronat e tokës, nuk e gjenë knatësien, nuk mund bën eci as dëshmi, vetëm shregullim. Edhe Marta, Maria e përqafoj, e presin me gzim, se në erdhë mësusi, aj i cili po e trondit në dërgjegjen e njerëzve të asaj kohës, dhe e presin me plot nëci. Mirë po, Maria i ullët e kam, e shiqon dhe ndëgjon. E donë Krishtin shumë. Me siguri, Maria ka menduar, çka duhet me thonë unë për mëkatet e mia, për gabimet e mia, lëshimet e mia, fejën e pak, dyshimin që e kam. Vetëm e ndëgjon, ambël e shiqon mësusin. Marta, kujdeset si me i pru, me hangre, me pi, diçka mundia edhe ma mirë. Edhe dikur Marta i thot,
Mësus, a nuk te duket e ram? Unë jam vetëm të qërbyje, me la krejtësisht Maria motra ime. Thuaj, letë me ndihmon. Çka i ka thonë Krishti? Marte, Marte, ti kje kujdes për shumë çka, por Maria e ka zgjedhë pjesën më të mirë e cila nuk do t'i merret kur. Vlezre motra, te bëjmë dëshmi bashkë të ndëgjue çka Zoti i flet jetës time. E askush nuk mund të ndëgjon çka Zoti i flet jetës tonë, nëse nuk kemi kohë nga përkujdesi për gjarat e tokës, për burin apo gruën, fmijun apo babin, mamin, krejt ato janë terciale, largë asaj, çka primare në jetën e njeriu që beson, çka donë Zoti prej meje. A te mund të dëgjosh zërin e ti, unë dëgjua nga rejtë, nëse zemra jote ban luft kundër mkati tje i pastër, pa gjelozi, pa shpifje, pa mashtrime, pa krenari, modest, krejt modest, asë njëherë pa urat, asë njëherë pa gadishmëri, për të krijuar kohë, për të medituar, çka Zoti dën prej me. Atëherë i përgjajmë Zojës bekume, aja cëla i thot nga elementi i tokës Zotit jo. Maria i ka thënë jo. Kur Zoti i thot Mari, ti do t'jesh nëna Krishtit, nëna Birit, hyu. Ti do të linë dësh një djallë, do t'jetë i madhë, shpetin tahë. Jo, i thot, nuk munden. Sepse si vaj zëre ka pas plone tjera. E ka dash jetën, ka pas perspektiv jetën e saj. Edhe pse kret e pastër, e quen Biblia. Thot, shkrini i shenjt, pasi Maria unal e mendoj, tha po, letë ndodhë me mua, o Zot, ashtu si duash ti. Vlezër e motra, ecja sinodale do të thotë të marrish përdore atë që i ki afër, atë që i takon. Atë në të cilin të lirë puna, shkolla, vend banimi, dhe të bashkë dëshmi bashkë për misterin ma të thellë që kisha e ushen prej shekujve në këto treva. Dashnijen ndaj Zotit dhe familjes. Prandaj që ne sot jemi këtu, e të mendojmë sot, e të reflektojmë sot mbi përgjegjësitë tona. Kur e ndëgjuam edhe Ungjillin që na paraqiti tre emra. Pse? Çka ka dash Pietri? Shën Pietri është një ndër apostujt më të vjetër, edhe ndoshta në momente caktuara kryesor për t'i dhënë kafje ecjes se asaj bashkësie së parë. I thot Krishtit në moment, kur i ka thënë Krishtit? Po i ndërtojmë tri shtepiza, tri tende, tre shatore. Një për Mojsiun, Mojsiun është dhens i ligjeve të Zotit. E dini në malin Sinaj, dhe turnimet, dhe turnimet. Po t'i zbaton të parlamenti evropian, apo ai botnor, a ka dikun vend, ku s'ka vend dekalogu dhe turnimet të Zotit? A mune dikush thot jo? Duaj e Zotit, ndërëj e tafërmin, mos dëshmorenshe, mos zbirë, mos bën palësi, ndërëj e prindin. Mojsiu është ai. Thot një për Mojsiu, një për Elijën. Elia, simboli profecies, profet. Për atë arsye në binë që kanë edhe si, për arsye të martirëve. Martirët kanë vujtë. Kush ka mujt me pri që një ditë do të janë simboli kësaj toke? Ata të cilët i kanë rrahë, i kanë torturu, i kanë lidhë, barkë të kalit, poshnue, gjujtë.
e ka ndarë Zotin. Shqipne, qëfar martirizmi kanë bërë? Kush ka mujt me besue që rrëth tyre këtu në Kosovë? Edhe në tarë popullin shqiptar, ku do që jash, do të flitet, do të nderohet, do të merret energji për një besim, qëfar e pritet nga dëshmia atyre shumë e shumë tyrave të ndritura prej ne. Elijes pjanë të rëtojmë një edhe një për ty, i thënë Krishti, Pietri, pse i ka thonë? Në moment kur ka shëndrit petku i Krishtit, nuk ka ndru petku, ka ndru e zemra e ti. Njeriu kur të ndrot, a e shë Zotin ryshe, njeriu në shëndryshe. Njeriu me mkaq nuk shef, ashtë një robruar, shef tokën, shef epshet, i donë ato gjera, dhe Zoti e pret në vujtje. Zoti vuan. A Zoti është absolut i drejt, nuk mund të rhy pa dashjen tonë. Në moment kur Pietri e shef sa e mirë është jeta afër Krishtit, jo që kanë pas, asgjën. Po Zoti e Pietës kuptim, pranijës njerëzore, ecës njeriu. Thot porrim këtu, sepse frigohet për të bëjmë një hap matutje, do të humbi këtë knaci që e përjeton zemra ime, afër Zotit. Po e ndërtojmë tri tende, porrim këtu, mos shkojmë, a jo du të shkojmë. Vlezër e motra, njeriu që e don e përjeton Zotin, a nuk mundet me urrejt njeriu. Njeriu që e përjeton dashnien e Zotit, ai nuk mundet shpiv kundër njeriu. Ato i bën vetëm kati dhe jeta pa Zotin. Pavarësisht, a është e drejt, a është e mirë, atën që ka thue, a është e vërtet, ti nuk guxon të bash përqyrës i fjales keqe, i një shkondullit, i një keqes e cila ndoshta e robron dhe bat bar e rand në zemrat e atyre që i rritën në ndashnien e prindrëve. E fjala e keqe e shëmton, e shrëgullon, e demoralizon. Prandaj që sot jina parazoj zbekume, po i fillojmë këto nëndit. Përjetone dashnien e Zotit, përjetone bashkë gjithë ne, dashurien dhe dëshmien e martirëve të parëve tonë, gjithjen martirë të parë tonë. Ju e dini që shkën jetu në anë atona. Prinë tonë, kanë shku në ara me djetë, kanë marë bukën, buke djasë kanë pasë, në ara, në vapë. Ju e dini në qëfar kushte jënë rri gjeneratat e tona. Pa as pak infrastruktur, por ka qenë pastër. Për kushtimi nanës i prindërve, ka qenë krejtësisht për familjen, për fëmijën. Kjo është arsyeja pse jemi me shtarë, jo me rritë jona. Shifni nga këtu, se prita që jemi këta gjithë me shtarë. Si cili në detyrat e veta mundohet me ba matë mirën e mundshme, tu e falenderu në ratë parë Zotin, ashtu dutë si cili prej ne, me falenderu e Zotin që jemi bit e martirve, bit e familjeve ndershme, sakrifikume, lodhurat, mulisura, në këto troje, por me uratë fort, me besim të fort, kanë kalu e ditën të meditue, o Zot, ti me shef, ti me ndihmon, ti me shpërblen, dhe a shpërblim jena na sot që jemi këtu. Dhe këj ven ka perspektivë, nëse metët vetën një. Ate që ka njëri ju nuk mund të andron, Zoti e ben pa farmë dyshje. Zoti ashtë, besoni dhe duane, në te ndërtone jetën, në te dhe me te, bani dëshmi, aty ku jeni, dhe kuto që jeta ju thret, qofte du Krishti.
besojnë një hyte vetëm. Shpëtimin ton zbriti prej qilit, e u mishrua për vërtyt e shpirtit shenk, prej Zis Mari, dhe u bon njëri, u kryzua për nenën ton se Pilat, psoj dhe u dhoros, dhe unë gjallë të tretit si pas shkrimeve, e unë gjithë me qip, dhe rrinë gjallë të natit, dhe për sri do të vi me lavdi, për të gjikuar të gjallë të vdekurit, e mretnia ati nuk do të ketë mbarim, besoj në shpirtin shenjë, që në zot dhe e të vërës, që i rjet prej atit e prej birit, që me ashtu me atin e me birin, adhurohet dhe lavdurohet, që i foli me antë e profetve, edhe një një kishte vetme, shenjte, katolike dhe apostolike, dhe shbëj një pakzim të vetëm për faljen e mkateve, pres në gjallin e të vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Shëndrimi i Zotit ton Jezu Krishtit duhet të jetë edhe qëlimi i jetës i si cilit prej ne. Të shëndrohemi edhe ne, që të pastërti të shëndrimit të zemrave tona, të ndëgjojmë zërin e ti dhe të marrim hiret e tia. Të i thonë, dëgjoje o Zot, lutjen tonë. Që kisha jote me krye me papën Franciskun, i peshkvin tonë dodën, me shtarët dhe besimtarët sa më tepër ta largojnë të keqem, aq më fort të shëndrohet në përngjasimin e birit tëndë të lutemi. Që popujt të mos anojnë vetëm nga të mirat materiale, por edhe për të mirat shpirtërore që vinë nga ti, o Zot, të lutemi. Që njerëzit të cilët vuajnë nga padrejtësit e ndryshme, ti forcoj dëshmia e hyni sate me shëndrimin në malin të bërë të lutemi. Që edhe ne tu jemi besnik urdhërimeve të tua, të mund të jetojmë ashtu që të shpresojmë shpëtimin, të lutemi. Që shpirtrat të cilat presin me shiren tënde, të shëndrohen në dritën e ftyrës sate për të jetuar në amshim, të lutemi. O Zot, ndëgjoje dhe pranoje lutjen e secilit besimtar, vla e motër, që këtu qëndronë para teje, në për Krishtin, Zotin tonë. Vlezër e motra që kjo me shenjtë e imja dhe juja të dele pëlqyshme para Zotit kjo të gjithë pushtetëshëm. O Zot, për misterin
e shëndrimit e një lindurit e birit të në shëjtroje këto dhurata dhe me shkelqimin e dritës e ti na pastroj prej njollave të mëkatit në për Krishtin Zotin ton. Zoti qoftë me ju. Ti lartësojmë zemrat. Të falenderojmë Zotin hyun ton. Për një mend është punë e dejë dhe e drejtë, është detyre jona dhe burim shelbimi, të falenderojmë gjithmonë e gjithkund t'jo Zotë ati shenjtë, ju i gjithë pushtetëshem dhe jam shuar. Ajna zbuloj lavdien e vetë dëshmitarve që vetë i zgjodhi, dhe trupi i ti në gjajnëshe me tonin, që veshur me një shkelqim të madhë, në këtë mënyrë i pregatiste zemrat e nxënësve të vetë, për të përbaluar shkondullin e kryqit dhe parashenonte në trupin e vetë çka do t'i ndodhë edhe trupit të ti mistik kishës. Dhe prandaj me fuqi qiellore gjithkere të kremtojmë bitok duke i kënduar madhries sate papushim. Shejt, shejt, shejtrije, ty pra për të lutemi shejtroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të ben për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falenderoj e theu u adhan zensëve të vetë dhe tha, merni e hani të gjithë prej këti, kjo është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasu kryedarka mori edhe kelkun. Për sërit e falenderoj u adhan zensave të vetë dhe tha, merni e pini të gjithë prej ti, kjo është kelku i gjaku timi, besidhje sre dhe të amshuar, që do të derdhët për ju e për shumë njerëz për faljen e mkateve. Bëni këte në përkujtimin tim. Misteri i fejes. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen dhe ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit. E po të falenderojmë që në lëve të qëndrojmë pranë teje të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shenjt na bashkojnë në një trup të vetëm. Të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Dhe të te vjene me ndosh, Zot, për kishën tënë dhe të shpëndarë në katër anët e botës, për sosën e dashuri bashkë me papën tënë Franciskun, me i peshin të ndodën dhe me gjithë klerin tënë. Dhe të te bjerë në mende dhe për blezërit tënë e botëra tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes,
edhe për të gjithë ata që vdiqen në mëshirën tënde. Pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sote. Po të lutemi, ti mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjestar në jetën e pasosur me Marin Virgjër Hyjlindëse, me shën Josefin fatin e saj, me shëjtrit apostuje me të gjithë shëjtërit, që gjithëherë të pëlqyën, që të madhërojmë dhe të lëvdojmë, ne për Jezu Krishtin, birin tëndë. Ne për Krishtin e me Krishtin dhe ne Krishtin, ty atë që të pushtetshëm, ne bashkim me shpirtin shenj, të qoftë do nderi me lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Jemi bashk dhe bëjmë dëshmi bashk, tu e qujtë si fëmijët e ti atin ton bab, aty ynë, e të kemi sjellje dhe ndërim çfarë duhet të ketë ndaj atit. Aje ndëgjon, na mëson dhe na thret me u lutë së bashku. Aty ynë, që në një qërë, u shetro këtë mërë, arë në tia jote, u bako në isa jote, se në një qëllë ashtë në to, nuk në donë të përdiqme, në e pësat, në i falë fajë tona, si i falim në i fajtore tanë, e mos në le të bimë në të ndimë, po në le të ndimë. Në lëro për të lutim i azot për i gjithat këqijave dhe për mirësien të ndën e paqë në ditë tona. Dhe në sajtë më shiresate ne do të lëro kemi për gjithmonë për i mkatit. Do t'jemi në jetë e sigur duke e pritur shpresën e lume, ardhjen e shelbusit ton Jezu Krishtit. O Zot Jezu Krishti, ju ke thonë apostujve tu, po i la paqen, po i a paqen time. Mos ishi që mkatet gabimet tona, por si pas premtimeve tua, në e paqë dhe bashkim, ti që jeton e mbretron, në shekuj të shekujve. Amen. Pacha e Zotit qoftë për kërme ju. Të japi njëni tjetrit shenjën e paqës. Ata që marin pjesë në truezën e Krishtit. O, Zotë, në gjemi nej, që të marë pjesë në truezën të ndër, por fua e një fjallë të vetëme dhe shqirë të në të
Para se të thotë lutja përfitimtare në këtë meshë dhe bekimin, të marrë bekimin, dëshiroj që si famëlitar në emër të Don Aleksandrit, të falenderojmë Zotin për këtë mramje,
e këtë nëndiq që kemi filluar në nere lavë zë e sënagore, me lutje tona matë mira, me njete tona të mira, që ta kemi ndimën e zojës cënagore në nënës tonë qëllore, në nevojat tropore e shpirtrore, e da zoti që ajo të dëgjoj lutit e tona, e të realizoj njetën dhe familje tona. Po ashtu të shëroj të afrendroj dhe në viktorim, drejtorin e karitasit, e tash edhe udhëheqësin e kishës zemrës krishit në vitin, ku kisha shëndrohet në shejtrore, edhe në viktorit dhe tjetë përgjes dhe rektori kësaj shejtrore, që vërtet të ndëroj ma tepër zemrën e Jezu Krishtit në këtë kishë dhe t'i lusim e asaj që tjetë mëshirshme ndaj njerëzimit, ndaj mëkateve të shumë të që bëhem dhe të na bëj, si kurse ka qena e vetë, zemër but dhe përvujt. Po ashtu të shiroj të i falendroj edhe vlazët me shtarë të praneshëm, edhe gjithë juve që keni marë pjesë, e se dhe mos i përshëndes të gjithë dhe gjusit e Radio Marisë, ata që ne kanë për cilë dhe kanë qenë të bashkuar me ne në lutje, Radio Maria e banë një punë të mrekullueshme, dhe është për të çmuar e për të lavdruar, e po ashtu është pra vërtet për të ndihmuar edhe me lutje, edhe me mjete materiale. Jepni për Radio Marinë e Kosovës, sepse nuk vani keq. Ashtë një zaj krishterë në shtepinë e çdo kujt. Tash të shpejti besoj se do të banë edhe valet e reja në Ana Moravë, dhe në këtë njërë pra në radio kemi mundësi me ndëgjue pra dhe me qenë të shëqruar në lutje, në këngë, në meditime, në përmes Radio Marisë që me siguri në nëzitë edhe ma tepër, t'jemi ma afër Zotit e t'jemi ma afër njëri tjetrit. Shërzane dashën vlazën e motra këtë nëndiq, mënyrë matë mirën të mundshme, eja një maherët. Shërzane rasin me orfyje, me shtarë dhe t'jem disponim për them, por deri 10 minut para meshe, sepse me shtarë dëshërën me koncelebrun me shënshenjtje dhe nuk kanë mundësi që me orfyje gjatë meshes. Eja një para meshe, pra pak maherët, rfehoni, pajtoni me Zotin, pashtu të marim pjesë në rëzare, sepse peja ti momenti që dili për shtepis veç fillon takimi me Zotin. E kështu që shumë mira kur ne mundohemi në përmes edhe rëzares, edhe rëthimit, edhe ma të e përpra për te të forcohemi në fejë në shpresën zashni. Ne jemi një familje vogël, kretë jemi rrët 100 vetë, jo ma të e për. Kemi nevoj për ndimë, për shemëll kemi nevoj në kërë, ju që këtoni në kore, familjeve tjera, ju që lezoni, afrojni të motra, edhe në këtë njërë pra, ma të e për pra, të jemi të bashkuar, sepse kemi nevoj edhe për këndim, kemi nevoj edhe për lezim, kemi nevoj për shumë qka. Pra, këto gjithë janë si kërse në shtepin e vetë, gjithë janë si kërse në kishën e vetë. E kështu që jepë në kontributin tuaj aty komuni, sepse ne kemi nevoj. Nesër është dile, e dila 19, mesh do të ketu në letnis në ora 9, në ora 11, dhe mesha 9 diqit do të jetë si kërse sot në ora 19. Gjithve, ju uroj një mramje të mirë dhe bekimin e nimën e Zotit. Të gjithve në që ndëgjojnë në këte moment Radio Marien, ju dëshiroj këto 9 dit të pregaditën sa ma mirë në ndërmjetësien e zojës bekume me përjetue pranien e birit e saj dhe me i marë hiret e tia ku do që janë. Pra i përshëndesim gjithë ndëgjusit ku do që janë të Radio Marijes. Te lutemi, o Zotin a usheve me këte sakrament qilor, ne për kujtimin e shëndrimit të birit të, baj për të lutemi që me ndërmjetësien e ti e të tyre, të dim edhe ne të diftohemi në mbrojtjen e hireve tia kudo të shëndruar në përgjasim të ti, a i cili jeton dhe mbretron për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti qoftë me ju. Amen. Ju bekoftë ky i gjithë pushtetshëm,
ati e biri dhe shpirti shenjt. Zoja e bekume e pranoft lutjen dhe e bekoft pranien e juj. E pacin i mbrambje të mirë dhe në vazhdimësi dhe gjane këto dit zerin e zojës bekume. Të shkojmë e të jetojmë në pace. Amen.